që do të ndalemi tek zhvillimet që kanë të bëjnë me SPAK-un, i cili ka marrë dritën një jeshile për të arrestuar ish zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj. Seanca e posaçme e kësaj premte i hapi rrugë prokurorisë posaçme për të vijuar betejën me ish-ministrin e financave i akuzuar për korrupsion, pastrim parash dhe mosdeklarime fshehje pasurie. Në sallë nuk munguan përsëri debatet mes opozitës dhe majorancës, ndërsa pas paraqitjes raporteve u votua heqja e imunitetit. Të gjitha zhvillimet i kanë ndjekur reporterja Fiorella Beleshi, e cila tani na bashkohet në studion e Ditarit për diskutuar. Mirë se vjen, Fiorella. Mirë se qetë. Atër gjatë seancës sot më u votua heqja e imunitetit të Ahmetajt. Si u karakterizuan punimet sot, Fiorella? Duhet themi që tashmë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike prej shumë kohësh nuk e kishim parë që u bashkuan votat në parlament dhe kjo ishte pikërisht për të hequr imunitetin deputetit e socialist Arben Ahmetaj. 117 vota pro deputetit e socialist për të hequr imunitetin kërkesës i dhanë kërkesës e SPAK, por 3 vota ishin abstenim, nuk ishte vota kundër, por 3 vota ishin të 3 aleatëve të Partisë Demokratike, Zoti Dule, Zoti Duka dhe Zoti Mediu, dhe si pas tyre ata nuk ishin të bindur dhe ishte e paqartë si pas tyre kërkesa e SPAK për heqjen e imunitetit, pas si pas Zoti Duka në një reagim për adysinën tregojnë që Zoti Ahmetaj ishte zëvendës kryeministri, po hetohet për procedurë dhe duke se kur po i bëjmë gjyqin këtu në parlament dhe prandaj kishte dhënë edhe një votë kishte abstenuar votën e ti, por si pas Zoti Duka, vota abstenim nuk është kundër. Për pos të gjitha votimit të cile ishte dhe konkludimi ku bashkuan të majtët dhe të djathtët, kishte leximin e dy raporteve nga ana demokratëve dhe socialistëve, ndërkohë kemi patur dhe një kërkesë për procedurë nga ana e Zotit Berisha, i cili kërkoi edhe që pyetjeve të cilat do i drejtoheshin ditën e sotme me Zotit Ahmetaj, por që nuk ishte i pranishëm, ti përgjigjej Zoti Rama, kryeministri i qeverisë, që tashmë sipas opozitës kishte dhe kishte të gjithë peshën për sa i përket edhe akuzave që rëndojnë ndaj ish-zëvendës kryeministit Zotit Arben Ahmetaj, por në momentin që Zoti Berisha kërkoi edhe fjalën edhe kërkoi që të ishte Zoti Rama të kthenë përgjigje, Zoti Rama u largua duke patur edhe një takim jo publik në praninë dhe në ambientet e kuvendit me ministrin e drejtësisë dhe me ministrin e ri të brendshëm. Dy raporte, Fiorella, për një vendim, heqjen e imunitetit për deputetin socialist. Cila ishte diferenca mes këtyre dy raporteve? Palët fillimisht kishin, duhet themi që kishin një mosdakordsi nëse duhet lexoheshin raportet apo jo, pasi rregulloria e kuvendit është e paqartë në këtë pikë, pavarësisht se kushtetuta thoshte që duhet të lexohen raportet. Socialistët fillimisht nuk donin që ta lexonin raportin, por me insistimin e demokratëve u arriti që të bëhej mundur. Kjo ishte fillimisht Zoti Gazmend Bardhi nga ana e Partisë Demokratike, i cili i kërkoi SPAK-u që të vijojë hetimet për inceneratorët dhe duhet të hetohen të gjithë personat e përfshirë, duke referuar edhe Zotit Rama që e kishte të ulur dhe pas vetë Zoti Bardhi në cilësinë e kryeministrit, pasi sipas tij Zoti Ahmetaj nuk mund t'i bënte të gjitha këto vendime pa dakordsinë dhe pa dijenin e kryeministrit. Ndërkohë bëri dhe një ftesë për sa i përket Zotit Ahmetaj që të bashkëpunoj me drejtsinë dhe të tregojë emrat gjithmonë duke referuar për sa i përket kreut të qeverisë. Njëta kërkesë ishte dhe njëta qasje ishte nga ana e socialistëve për sa i përket heqjes së imunitetit, por në përmbajtje ndryshonte nga ajo e demokratëve ku socialistët kërkonin që të mos parlamenti të mos kthehej në një seancë gjyqësore, por t'i lije drejtësisë ta bëjë këtë proces dhe në pamundësi të Zotit Rama për t'u përgjigjur për shkak se rregulloria nuk lejon debatet kur ka seancë posaçme dhe kur duhet të miratohen raportet, përgjigjen për Zotin Rama e dha deputeti socialist Arben Plumi duke thënë që Zoti Rama nuk është përfshirë në dosjen e SPAK. Si opozitar, do duhet isha i lumtur që një kolegi majorancës apo ish minister dhe zëvendës kryeminister shkon në burg. Në fakt, pasi kam lexuar dosjen e ardhur nga SPAK-u, nuk ndjej asnjë lumturi për shkaqet për cilat ky zotria po shkon në burg. Zotria kërkohet të shkojë në burg sepse ka vjedhur parat tona. E kemi thënë edhe gjatë këtyre ditëve, pjesë e këtij hetimi do duhet të jetë koka e aferës inceneratorëve. Ai nuk është Arben Ahmetaj, ai është kryeministri i vendit, është Edi Rama. Pa ndihmën e Edi Ramës, as Arben Ahmetaj dhe asnjë prej ministrave të tjerë të kësaj qeverie nuk mund të miraton të dashur qytetar 17 vendime brënda ditës.
Arben Ahmetaj dhe Klodian Zoto ju ka përdorur nderuar koleg në të paktën 3 raste. Unë e di që një pjesë për jush e kanë lexuar dosjen dhe nuk janë ndjerë mirë. Nuk janë ndjerë mirë për faktin se kanë kuptuar që qeveria e Edi Ramës në fakt nuk ishte qeveria e Edi Ramës, ishte qeveria e Klodian Zotos. Kanë kuptuar që qeveria e Edi Ramës nuk ishte gardiane e buxhetit shtetit, po ishte lëvruse e fondeve në mënyrë të palishme për dy biznesmen lidhur me të, Klodian Zoton dhe Mirel Mërtirin. Një pjesë për jush në dhanë garancinë që Zoti Ahmetaj nuk është arratisur. Mirë po besoj, dje u njohët me qëndrimin e ti, që konfirmoj që është arratisur deri sa, si që tha ai, e vërteta të marr rrugë. Në fakt, mesazhi ishte deri sa ai të arri një marrveshje dhe të përfundoj seancat e negocimit me kreun e kësaj afere me Edi Ramën. Është absolutisht Edi Rama që nëse do të dëshironte do të kishte vullnet, nëse nuk do të ishte përfshirë në këtë aferë korruptive, në këtë aferë kriminale, do të kishte urdhëruar gjetjen ku do të jenë të dy mafiozëve të incineratorit, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Po ai e din që si Klodian Zoto, si Mirel Mërtiri, ashtu dhe Arben Ahmetaj, në fakt janë çelësi që hap dhe mbyll derën e burgut për Edi Ramën. Se i cili prej nesh nderuar koleg, nga sot sa autorizimin kemi rënë dakord gjithë që do duhet ta japim dhe do ta japim një orë më parë, do duhet ketë vetëm një qëllim. Edi Rama të dorëzoj për para drejtësisë Arben Ahmetaj. Që momentin e parë kur u mblodh Këshilli për mandatet rregullore dhe imunitetit, qëndrimi i opozitës ka qenë politik dhe në shkelje të hapur dhe të drejtë për drejtë të asaj që na imponon kushtetuta dhe rregullori. Edhe këtu, edhe sot, kur ne kemi një procedurë strikte të cilës duhet i qëndrojmë, dhe që na impenjon të lexojmë vetëm raporte të cilat i kemi paraqitur kuvendit dhe juve, Zoti Bardhi përsëri zbëri asgjë tjetër, përveç se mbajti një qëndrim politik, krejtësisht larg raportit që në fakt lexoi edhe në Këshillin për mandatet dhe rregulloret atë ditë kur e paraqiti. Ne nuk jemi as gjykat, nuk jemi as prokuror, nuk jemi këtu për të dhënë mendime dhe për të dhënë opinione. Në mënyrë të veçantë një seancë si kjo e sotmja. Ne kemi përpara një raport të paraqitur nga organi i akuzës, i cili duhet të ndeshet në gjykat me personin nën hetim, kolegun ton, dhe gjykata është vetmja, është i vetmi organ që duhet t'i japë vendimin final. Deri në atë stad, të gjithë ne, përfshirë të majtë të djathtë dhe cilin do tjetër, që kupton sa do pak në sistemi drejtësisë, duhet t'i njohë prezumimin e pafajsisë. Deputetët e shumicës parlamentare në Këshillin e Rregullores, mandateve dhe imunitetit, duke vlerësuar parimet kushtetuese për funksionimin e shtetit së drejtës, parimin e ndarjes dhe balancimit pushteteve, barazisë para ligjit të të gjithë shtetasve, respektimit të drejtave të njeriu dhe garancive proceduriale në hetim dhe procesin penal, me qëllim që drejtësia të ushtrojë funksionet e veta në përputhje me kushtetutën dhe ligjin, në zbatim të nenit 73 të kushtetutës, nenit 228 të kodit procedurës penale, nenit 13 dhe 118 të regulores të kuvëndit, i rekomandojnë kuvëndit pranimin e kërkesës së prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës Shqipërisë për arrestimin, heqjen e lirisë dhe ushtrimin e kontrollit personal dhe të banesës së deputetit Zotit Arben Ahmetaj. Ky ishte raporti i shumicës në Këshillin e Mandateve. Ndërkohë Fiorera, direkt pas votimit në dyert e SPAK gazetarët pyetën avokatin Ahmetaj, Enrik Ligori, i cili më në fund tregoi edhe vendodhjen e klientit të tij apo jo. Ne kemi pyetur zotin Ligori dhe kur ishte te Këshilli i Mandateve se ku ndodhet zoti Ahmeta, ai ka thënë që nuk e dim nëse ndodhet në Kanada, siç paktën aludoi edhe opozita, por nga ana tjetër ata vetëm pranuan që nuk ndodhet në Shqipëri për arsye familjare. Zoti Ligori ditën e sotme tha, tregoi vendodhjen që është në Angli dhe është për arsye familjare. Ahmeta, e keni komunikuar? Zoti Ahmeta ndodhet pranë familjes së tij, vajzës së tij në Angli. Në Angli. Do vi kur të ketë liri.
Kur të keqme? Komendit që janë kërcënuar i keni denoncuar? Ky ishte komenti i avokatit ti, Ametaj, pra nuk ndodhet në Shqipëri. Megjithatë, Fiorella është shfaqur pas një heshtje të gjatë në rrjetet sociale. Çfarë ka shkruar sot ish zëvendës kryeministri? Ndërsa deputetët e prisin në parlament për të mbajtur fjalën e tij mbrojtse pasi rregulloria ja lejon që ai që është i akuzuar dhe ati që i kërkohet për të hequr imunitetin të ketë një mundësi në parlament të jetë vetë ai personalisht pasi nuk lejon që të ishin të pranishëm përfaqësues ligjor. Zoti Ametaj me anë të një statusi në rrjetin e tij social Facebook, një status të gjatë duhet themi, parashikonte edhe vendimin që do të merrte sot parlamenti, por duke treguar që vendimin do ta marrin pasi i duan statistika drejtësisë së re, duke treguar që ky është një vendim politik. Sipas zotit Ametaj, ish numri 2 qeveris Rama, në ato rreshta shkruan të që më kanë kursënuar dhe më kanë thënë që u vëlla të duam në burg dhe duke u referuar edhe njerëzve të tij të afërt, pasi sipas zotit Ametaj nuk ka akuza ndaj tij për inceneratorët, por ka vetëm akuza dhe ka hetime personale vetëm për jetën e tij private, çka do thotë që sipas zotit Ametaj i gjithë ky proces gjyqësor nuk po zhvillohet mbi detyrën e që si ish zëvendës kryeminist apo si ish ministër, por për shkak se po dëmtohet politikisht nga pushteti, por nuk dihet ende sipas tij nuk ka një emër, por vetëm tregon që në fund të gjithë reagimit të tij prej rreth 2000 fjalësh tregon që e vërteta do të dalë në dritë pak nga pak dhe do të vijojnë edhe reagimet e tij. Në ditën kur duhet të ishte në sallën e parlamentit për të mbrojtur veten, ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj reagoi për herë të parë nga Facebooku, duke ofruar leximin e tij për atë që e quan nxitim të deputetëve, të cilët u mblodhën në një seancë të posaçme plenare, duke autorizuar arrestimin e tij nga prokuroria e posaçme SPAK. Politika dhe drejtësia e re, akoma e hershme për të quajtur e maturuar, kërkojnë statistika. Siç tha dhe avokati im, populizmi gjyqësor e penal në ngjitje është më i rrezikshëm se sa populizmi politik, për shkak se humbet e i mungon legitimiteti demokratik. I vetëdijshëm se po sulmohet nga brenda partisë, akuzon për përndjekje, që sipas tij nisi me shkarkimin e tij nga pozicioni numri 2 të qeverisë. E kam përjetuar diku me qetësi, diku me busjeshje të brendshme, diku me revoltë të brendshme, nxitimin triumfues të largimit një vit më parë, totalisht një sinjal për të gjitha kafshët e pyllit, kërcënimin me demek indirekt në një forum partie se do t'ikën atë sëmës, habin dhe thyrjen kur mora vesh se kush nga tanët promovuan mercenarët të shërbenin kundër meje, marrjen peng të bashkëtuesës time dhe të ish bashkëshortes time. E më pas kontrollet spektakolare të emetura si të ishin kallëpe të dalë nga goja e banesave, ku lajmi shkonte më parë në media se sa procesi verbali në zyrat e institucionit, pastaj disa falanga të dalë nga kuadri i ligjit që nuhasnin gjurmët e mia. Në shumë vende demokratike ku spin doctors nuk do të arrinë të strukturojnë mesazhin, kjo quhet përndjekje, ka një nen në kodin penal. Ahmetaj flet për mish me thika blu dhe roz, ndërsa deklaron se ka marrë dhe kërcënime për të cilat thot se ka prova. Dikush më tha të dua në burg vëlla, kam marrë kërcënime, i kam me screenshot e me zë ndoshta. Madje së fundmi dhe një mesazh triumfi, si mirëseardhje. Nëse do ta meritoj, sigurisht do ndodhi, por jo përpara se e vërteta të marrë rrugë e dritë. Krahason veten me Fatosnanon, si shembuj të asaj që kur politika dhe deformimi i drejtësisë bëhen bashkë, ndërsa mbron marrëdhëniet me personazhet kyç në aferën e inceneratorëve, duke mohuar të ketë pranuar ndikim të palishëm. Mendimet dhe kontributet e tyre kanë marrë qindra herë formën e nismave ligjore në funksion të zhvillimit të vendit. Bisedat e mia janë krejt normale dhe impotente, në raport me favorizimin apo lobimin, aq më tepër në opozitë. Hetimi im s'ka pasur fare të bëjë me inceneratorët, se unë për shkak të pozicioneve s'kam pasur tagër të përfshim në procedurat e tenderimit. Është hetuar Arbeni, jeta e tij për 25 vite dhe jo procedura. Të thahet liçeni mbasi ngret peshën në taban, standard që s'duhet i përkas drejtësisë së re. Me ironi komenton mantrën e përgjegjësisë personale, thyer në krye fjalë nga Rama dhe njerëzit e tij, sa herë bashkëpunëtorët e kryeministrit apo dikush nga socialistët kanë probleme me drejtësinë. Së fundmi falenderoj të gjithë kolegët e mi të mazhorancës dhe opozitës që do të votojnë sot dhe ata që vrapojnë dhe thonë që përgjegjësia është personale. Po, personale është kur e shkel, sidomos për ata të hershëm sot në opozitë e të rinj që firmosin për punë e projekte. Duke mos pranuar fjalën e Arati për të përshkruar pozicionin e tij për ballë akuzave, mbyll reagimin duke paralajmëruar se nuk do të hesht e se do të vazhdojmë të dëgjojmë prej tij.
Arben Ahmetat i iqet imuniteti, Fiorella, por çfarë ndodh tani me mandatin e tij? Zoti Ahmeta i vion të jetë deputeti i Partisë Socialiste dhe ka vetëm tre skenare se si mund ta humbaj mandatin e deputetit. E para është nëse ai jep vetë dorëheqjen që deri tani nuk ka ndodhur dhe më shumë gjasa nuk do të ndodhë duke parë edhe reagimin e fundit të zotit Ahmeta në rrjetin social Facebook. Nga ana tjetër është nëse nuk paraqitet në parlament për rreth 6 muaj, por edhe nëse nuk paraqitet duhet të ketë një arsye thelbësore, një arsye shëndetësore që të justifikoj mungesën e tij për 6 muaj, por nëse nuk ka një arsye atyre e humbet mandatin vetëm duke mos qenë i pranishëm për 6 muaj. Dhe treta është nëse do kemi një vendim të formës së prerë nga ana e drejtësisë të gjykatës kundrejt tij, duke kur të shpallet fajtor, atë në atë moment zoti Ahmetaj e humb mandatin, por deri tani ai do vijojë të jetë deputet pavarësisht se nuk do të vinë në parlament nëse vetë nuk kthehet në Shqipëri. I kërkuar ndërkohë për ditë që të flasë dhe të mbajë një qëndrim në parlament, kryeministri Rama mbriti sot në seancën e posaçme plenare, megjithatë nuk foli, u largua në momentin që fjalën mori edhe zoti Berisha. Më pas ka bërë edhe një njoftim, do të jetë sot me një deklarat apo edhe konferencë me gazetarët. Çfarë do të bëjë Rama? Jo, do ketë vetëm një deklaratë në orën 18:30, ka njoftuar në rrjetet sociale, të tij, por duhet të themi që zoti Rama sot nuk mundet dot të fliste të paktën në parlament, por gazetarët dhe mediat edhe kamerat ishin të gjithë jashtë për t'i dhënë mundësinë atij për të shprehur dhe për të mbajtur një qendrim për votimin dhe për rastin e zotit Ahmetaj apo edhe për përmendjen e emrave të tjerë të akuzuar si dhe emrin e tij, por nga ana tjetër ditën e djeshme ka patur një seancë plenare ku ka qenë mbi 4 orë ka patur debat për sa i përket imunitetit të zotit Ahmetaj, por zoti Rama ka preferuar që të mos shkoj, duke udhëtuar drejt jugut dhe më pas për të kthyer në Tiranë, kështu që do mbaj një deklarat pa pyetje, vetëm një qëndrim të tij për sa i përket votimit të ditës së sotme në parlament.